Përshëndetje, mirë se vini sërish në kanalin tim. Video e sotme do t'jetë në bashkëpunim me një nga brendet me të cilat unë kam një bashkëpunim shumë afatgjatë. Bëhet fjalë për TDDI, një nga firmat e mia të preferuara për sa i përket lenteve. Unë kam përdorur goxha lente në të kaluarën, tani një çik më pak, por gjithsesi jam fan se tyre edhe më pëlqejnë për të ndruar look apo edhe ndonjëherë kur dal, janë shumë fan. Dhe sigurisht dua që të jenë të rehatshme dhe që të duken natyrale, pra që të mos dallojnë shumë që janë lente. Dhe TDDI-ja është një nga këto brende e cila të ofron një larmishmëri lentesh që nga ato natyrale, lente Halloween-i apo loj, domethënë nuk e di, vetëm të futeni në sajtin e tyre dhe ka pafund dhe jam e sigurt se do ketë diçka për shijet e të gjithëve. Sot unë dua t'ju tregoj 4 palë që unë kam zgjedhur. Çfarë më pëlqen tjetër nga lentet e TDD-s është sepse janë super ekonomike dhe mund të shkojnë deri në një vit. Gjithashtu unë kam një kod me 10% ulje, pra kodi REGANA do t'ju ofroj edhe 10% ulje tek blerja juaj. Shipping është falas dhe vin diku për 2 javë në Shqipëri, kështu që është super. Tani, unë kam kutin këtu që më kanë sjellur dhe nuk e kam hapur akoma, do t'a hapim së bashku. Kemi këtë fletën me stikerin dhe në fund ja tek janë edhe lentet. Sigurisht që do ju a them edhe emrat e secilës dhe do t'ju a tregoj se si duken secila në syt kaf. Dhe gjithashtu një informacion shumë i rëndësishëm për para se të harroj është që TDD-ja ofron gjithashtu edhe lente me numër. Pra, nëse jeni dikush që mbani syze, atëherë mund të porosisni lentet me numrin tuaj të syzeve dhe në këtë mënyrë zëvendësoni edhe syzet me lentet. Kur hapet kutia, kemi brenda 2 pakot që janë të mbyllura hermetikisht. Atëherë e mora lentën me këtë piskatoren dhe e vendosim këtu në mes të kësaj gjys. Dhe tani do ta vendosim në sy. E hapim syun nga poshtë, kështu. Dhe ja, u vendos. Atëherë, ky është syu me lente. Si që mund të shikoni, e ka mbuluar shumë mirë në gjyrën ti me kafe, dhe ky është syu pa lente. Kjo është nuanca Real Kaki, pra është pak si jeshile, si e verë. Dhe ja, tek janë të dyja të vendosura. Janë super të rehatshme në sy, nuk ndihen fare që i ke dhe mund të kaloni pothuajse gjithë pjesën e ditës tetor-dhjetor me këto. Tani, për t'i hequr do përdorim këtë piskatoren e vogël me kujdes. Kjo i ka këto majat silikone, kështu që nuk rrezikoni të gërvishni syrin, por gjithsesi duhet të tregoni kujdes. E vendosni tek lentja. Dhe ja. Dhe tani lentën e vendosni tek kasa e tyre dhe fusni dhe ujë lentesh këtu brenda. Ujë lentesh mund të gjeni tek Rossmann. Tani kjo është nuanca Havana Blue Gray. Është pak e hapur për shijet e mia. Unë preferoj një diçka pak më të errët. Por gjithsesi duket nice, ndoshta dikujt i pëlqejnë syt kaq të hapura, por ajo që dua të theksoj është që shikoni sa mirë e ka mbuluar ngjyrën kafe. Dhe ja tek janë të dyja të vendosura.
kaq keq, jo? Okej, po. Përfundimisht, po. Këto janë më tepër stili im dhe ato që mua do më pëlqenin më shumë. Këto duken super, super naturale. Dhe edhe këto e kanë mbuluar shumë mirë ngjyrën time. Kafe. Edge Grey, i adhuroj. Dhe tani kemi të fundit Egypt Purple. Pra janë këto që u thash si lila. Dhe doja të kisha një partë si lila, si që thash për të krijuar ndonjë fantasy look. Dhe ja të kja, tani do t'i vendosim që t'ja tregoj edhe si duken. Në fakt, duken goxha nice. Jo thjesht për Halloween, pra nuk është një lila që bie shumë në sy, është një lila Elizabeth Taylor lila. Shumë e bukur. Më pëlqej kanë goxha edhe këto. Okay, këto ishin të gjitha lentet që unë kisha zgjedhur këtë herë. Më komentoni poshtë se cilat ju pëlqyen më shumë. Gjithashtu, poshtë do të keni edhe sajtin zyrtar se nga ku mund t'i blini këto lente. Okej, unë them ta mbyll këtu këtë video dhe kam mbajtur këtë Egypt Purple, të cilat më befasuan, sepse mendoja se do ishin më pak të preferuarat e mia, por jo, po më pëlqejnë goxha, duken shumë interesante, kështu që po i mbaj për sot. Shpresoj t'ju ketë pëlqyer kjo video dhe t'ju jetë dukur e dobishme. Unë her pas here kam ndar informacione të ndryshme rreth lenteve dhe firmave të ndryshme që mua më kanë pëlqyer. Mos harroni të bëni like, subscribe, të më ndiqni në Instagram edhe bashkë do të shihemi në videon tjetër. Mirupafshim.